Agjencia e legalizimeve nisi sot nga Shkodra procesin e ndarjes së lejeve të legalizimit për ndërtimet e palishme në rrethet e ndryshme të vendit. Për rreth një muaj sipas një grafiku të përcaktuar, specialistët e kësaj agjencie do të shpërndajnë lejet në të paktën 17 rrethe të vendit. Kryetari Shaban Memia tha sot në Shkodër se specialistët kanë përfunduar të gjithë procedurat e nevojshme ligjore dhe se mbetet në dorën e qytetarëve që të përfundojë sa më shpejt ky proces. Ndërkohë, pronarët vazhdojnë të kundërshtojnë legalizimin e zonave informale. Korrespondenti Plum Sulo njofton nga Shkodra. Shkodër ishte sot zona e parë prej nga Agjencia e Legalizimeve për rreth një muaj do të shpërndajë në të paktën 17 rrethe të Shqipërisë lejet e legalizimit të ndërtimeve informale, një proces ky që nisi rreth 2 vite më parë. Duke marrë pjesë në ceremoninë e ndarjes së lejeve të legalizimit, kryetari i Agjencisë Kombëtare të Legalizimeve, Shaban Memia, tha se janë përpunuar 2/3 e gjithë pasurive të vetë deklaruara, duke përdorur teknologjitë moderne që garantojnë një produkt sipas standardeve ligjore. Praktikisht rreth 12.000 pasuri sot janë të arzhënuar në terren, çka do të thotë që është realizuar procesi i të gjitha kategorive të matjeve dhe nga ana tjetër janë të digitalizuara, çka do të thotë ndodhen në hartografi në versionin elektronik. Po kështu, për 8.600 pasuri është prodhuar gjithë dokumentacioni tekniko-ligjor dhe për të finalizuar mbetet vullneti qytetarëve për të shlyer detyrimet financiare. Zoti Memia tha se aktualisht rreth 300.000 pasuri janë jashtë tregut dhe se informaliteti është rrirë në të gjithë vendin. Sipas tij, për shkak të informalitetit, një kapital prej rreth 10 miliard dollarësh nuk përdoret dot nga qytetarët, ndaj procesi legalizimi do të mundsojë futjen e kësaj pasurie në treg. Ndërkohë, kryebashkiaku i Koplikut, Ramadan Mema, kërkoi që në procesin e legalizimeve të përfshihen edhe personat që nuk kanë arritur të aplikojnë brenda afatit ligjor. Një grup qytetarësh që nuk kanë aplikuar në vitin 2006, kur e pan që realisht ky proces është i sakt edhe ligjor edhe tashmë, të gjithë shqiptarët po banë në prona, u sulën pranë bashkisë dhe kërkuan në mënyrë të njëherëshme që të aplikojnë, kur niko afati ligjor kishte marrur. Kam bërë një kërkesë për më shumë që edhe këtë pjesë ta përfshijmë në këtë proces. Por kryetari i Agjencisë Kombëtare të Legalizimeve tha se mos respektimi i afateve ligjore dëmton vetë procesin e legalizimeve. Ne sot e kemi informacionin se sa pasuri janë jashtë tyre. Në një etapë tjetër, pas përfundimit dhe bërjes të mundur që e kontrollojmë deri në nivel centimetri, do të gjykohet se çfarë mund të bëhet me to. Por në këto moment nuk mund të përfshihet asë dhe një pasurje vetme që nuk është deklaruar. Procesi legalizimit të zona informale ka ndeshur prej kosh në kundërshtimin e shoqatës së ish-pronarëve dhe të opozitës. Gjithashtu, disa muaj më parë, banorët e njerës prej zonave informale mbrënda qytetit të Shkodrës protestuan për mos përfshirjen e tyre në procesin e legalizimit, duke hedhur dyshime të forta mbi ato që ata quanin mafia e tokave. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllum Sulo.